Po flisim për tjetër gjë, po flisim për tjetër gjë, për apartamentet, për amprocia me dokumenta, me kontratë, që madje me marrëveshje, madje ato të bëhen banesa. Jo, më fal. Kam frikë se ato nuk bëhen dot as banesa sociale, ato apartamente të luks. Unë kam vështrimin çik më ndryshe. Nuk mund vë bas do të ka falur spaku veljen, apo do e linqoj spaku veljen, sepse unë mendoj që nuk ka spak. Spaku do bëjt qëfar do e urdhroj Edi Rama. Qose Edi Rama si intereson goditja veljen, spaku do bëj njësoj si që bëri me Arben Ametajn. Në qofse Ramës intereson mbrojtja e veljen, spaku do bëj njësoj si që bëri me Beqen. Pra, ne i kemi tashmë dy modelet. Që këdo Rama spaku bën drejtësi dhe këdo Rama spaku e mbron. Deri tani duket sikur Rama nuk e ka lëshuar veljen dhe prandaj spaku është shumë i butë me veljen. Do të thënë, ta thrasësh veljen vetëm para një jave që këtu tregohet se ku jemi. Të bësh dosjen e Bashkisë Tiranës pa e përmëndur asnjëherë veljen për inceneratorët, dhe nga ana tjetër e përmënd 11 herë këtë dosja e Arben Ametajt, se skandaluar Arben Ametajn që të vazhdoj me procedurën, se Arben Ametaj skandaluar veljen mermin të eci për para me inceneratorët, është absurde. Pra, kemi një lloj tolerance, aqë më tepër po të themi që kur deshën Arben Ametajt, ju futën në tim pasuror, i matën dhe sapunin dhe komodinat dhe dertani për veljen as nuk qohet në mëndje të bëhet një tim pasuror dhe në fakt shumë mirë që nuk bëhet se do bëheshin shumë nga mantenutat e Tiranës fatkeqen që ose bëhe i ky lojë timi pasuror. Por, deri tani, këtu jemi ke dy standarde. Vedeme?